A ke mujtë e bo si jem? O, ka dole, Qështë kam? A je mirë? A je shnash? Po këtë me qorë. U rënduar si për rënduar. E, bushka ka qallë, se kur të prishet shpila, Mo, e rënë. shko kjo sen mara Që që o kësen? Kthe shpilën, Mo, si. si jem, mo si jem. Ti ku mujtë ma këtë rrugë tonë? Pe Austrie, Mo, pe Austrie, që shkaj mene më ma pru? të pasha hallë. Pasha këtë thash të mara shpina, o, më ka unë. A peshe si ki thjesht mirë, halo pozitiva. Ka po hë do nejt, ka unë më këta unë do m'ja qu i setë, ata do m'ja qu si mas të mërënjet. Për qëta vllavi, to kem sikur vlla, su gjak shqiptori, ka shku menja. Zoti ta dhosh që ta pas ka dhonë, Edhe se pas ti. ke zemër. Edhe Për ti. malla pasunis për ves, për pas ke zemër. Pas ke kjo është gjest i mirë. Ti qerak su ke bu, për veç të ka shku menja, të rrit në era. E Zoti shpërbliv. Po shë ki punë be unë jam. Mirë, shnasha hatë. Qysh e ka lë, si ka gjatë e veti pas ke punë në gurbet. Paj, me thosh, Qa këmë thori një për gurbet? me thosh, o, hajde në Kosovë se në ashka ibe atje dhe kur që hiq. A penini, se unë kom thonë që gurbeti bërëm shtiftoshëm. A dolën penzia? Jem donë, A pa të të vërë pjoni, falem se ke kontribu bëllë, ke punu bëllë. a se jeshtë atë s'kem të qu atje. A përshe. Del penzion, keme punu të një jetën i huj, edhe në penzion i huj, edhe e kemi zhvillu. Renisi kësha bo apel, edhe bo si mi thotë, hajde të gjërë vetën, hajde të bohëm bashkë, punojmë të jetojmë, që ka punë, të natë mija që janë vallohen në Kosovë, më këlla undi të natë mija ti ka bo me shtë dur, kur nuk i hiqet roli. Po ftyrën e kam pas të struna për kërkojna. Po Bravo. veç me punë i kom bo me nderë e me respekt. Shumë më respektoj njerëzia. Pse kom bo punën e kom bo... Kur të se kom gjë, të se në gjë, po bo zvepro dhe punës. Dhe sjellje që i baj, e ka po që njeri mirë, e ka ho, dhe mja që shto. Që, sa do gjest i mirë, kjo e ka po ndjenin e mirë. Që rak s'më ka po, po veç i ka shku menja. Mos po mërdhi me këta udi, të dhe mera të ktheshëm me ti. Mirë, po, shumë, ditën e mirë, po na, se ki punë. Punë kam, po punë së ose në kërë, po për këse njerëz dhe me hup kohën që ti. Zoti ta dhosh, e inshallah, si gjeste punë edhe tjerë, e kanë zemrën e mirë se kena minota.